Pas një shqetësie prej më shumë se 4 javësh, politika pritet të rikthehet zhurmës këtë të hënë. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi ka firmosur tashmë urdhrin për të nisur sesionin e ri parlamentar të hënën e parë të shtatorit, siç e kërkon dhe kushtetuta. Seanca e parë plenare, që është vetëm ceremoniale, pritet të nisë rreth orës 17, por në selit e partive politike kryesore, pritet që lëvizjet të nisin që në orët e para të ditës. Socialistët do të nisin punë herët me një mbledhje kryesie e parashikuar për në orën 9 të mëngjesit të së hënës. Në fokus janë përgatitjet për garën e ardhshme elektorale. Në këtë sens, pritet që kryesia të zyrtarizojë thirrjen e asamblesë kombëtare për të premten 7 shtator. Në këtë mbledhje kryeministri Rama do të vendosë përfundimisht nëse do të ketë ndryshime në kabinetin qeveritar, ndonse burimet nga PS tregojnë se ka pak gjasa që kjo të ndodhë. Nga ana tjetër, në Selim Blu, Lulzim Basha do të takojë aleatet e tij dhe do të mbledh grupin parlamentar të PD-s rreth orës 10. Ai nuk ka pranuar të tregojë cila do të jetë qasja e demokratëve në parlamentin, institucion me të cilin Selia Blu ka pasur një marrëdhënie të kushtëzuar gjatë muajve të fundit. Sinjalin e parë PD do ta jap mesditën e të hënës, ku do të shihet nëse do të shkojë apo jo në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, ku miratohet edhe kalendari i punimeve të kuvendit. Sipas një draft kalendari që ka dalë në media, majoranca parashikon që më 13 shtator të kalojnë në seancë dekretin e presidentit Metaj që ktheu për shqyrtim ligjin që jap rrugën projektit të ri të teatrit kombëtar, duke shembur godinën ekzistuese. Ndërkohë që majoranca ka bërë publik që në korrik se do ta rrëzojë dekretin presidencial, opozita ka paralajmëruar se e konsideron këtë kapërcimin e një vie të kuqe.